Policia italiane në bashkëpunim me prokurorinë e qytetit të Bolonjës ka vënë nën hetim 25 minorin shqiptar dhe 41 prindër dhe të afërm të tyre. Akuza është mashtrimi rënd në dëm të shtetit italian, braktisi e shtirur minorenësh dhe emigracion klandestin. Komandanti i policisë së Forlis, Claudio Gagnini, bëri të ditur se hetimet ka nisur pas shtimit në mënyrë të dyshim të minorenëve të pashoqëruar shqiptar të moshës nga 13 deri në 17 vjeç, që prezantoheshin pranë komisariateve të policisë duke deklaruar se janë braktisur nga familja. Pas marrjes në pyetje nga autoritetet italiane, minorenët shqiptar deklaronin se nuk kishin asnjë të afërm në territorin shqiptar, duke e detyruar në këtë mënyrë anulimin e aktivizimit të procedurave për riadhësimin e tyre të asistuar. Kjo strategji lejonte minorenët shqiptar të strehoheshin me kosto zero në strukturat e shtetit italian për mikpritjen e migrantëve minoren të pashoqëruar të mbërritur në Itali duke i garantuar edhe një shkollim në standarde të larta. Pas mbushjes së moshës madhore 18 vjeç, minorenëve shqiptar i garantohi leja e rregullt të qëndrimit, si edhe futja e tyre në sistemin italian të punës. Hetimet e prokurorisë së Bolonjës dhe policisë së Forlis kanë vërtetuar se minorenët shqiptar të vënë nën hetim kanë mbërritur në territorin italian të shoqëruar nga prindërit dhe të afërmit e tyre, përmes porteve të barit dhe të brindisit, me motivin e udhëtimit turistik.